Ja ashtu asë me Basriu, e shef një gru duke qajt, duke shku pas një gjenaze, e cila thot, sikur kjo dit, sikur kjo dit, nuk kam përjetu. E asë me Basriu në dërin dhe thot, bab, në realitet, thot baba it, sikur kjo dit, nuk ka përjetu. Kjo qan, e qan babën dhe thot, sikur kjo dit, në jetën time s'kam përjetu. Thot e vërteta është se baba jot si kur këtë dit në jetën e vetë s'ka përjetu. Allahu Azza wa Jalla me i bon flet dhe kollaj. Gjithashtu Hasan al-Basriu planifikon do në të shkon haq. Ben Thabit al-Bunani thot atë shëqëroj të shkojnë bashk. Thot Hasan al-Basriu shkojnë vetë. Për shkak se lena të jetojmë si vëllezër me atë që Allahu në imbuloj. Nëse shkojnë vetë, shef prej meje që nuk të pëlqejnë, shof prej ti e diçka që nuk të pëlqejnë, këthemi të urejtur. Shkojmë dhe jetojmë në atë formë si që Allahu Azza wa Jall në mbuloj. Gjithashtu thot Hasan al-Basriu, Allahu Azza wa Jall e ka sjell një shembull në Kur'an i Kerim. Thot pakica janë që kanë meditu dhe kanë kuptu këtë shembull. Cilin shembull? Thot Allahu në Kur'an i Kerim, e jewet du ahadukum en telkune lehu gjennetun min në khilin wa anab të gjri min tahtja lënhar lehu fia min kulli thëmarat. Cilin nga ju lakmon që të ketë një kopsht me hurma, me vresh. Cilin nga ju ka dëshirë që të ketë një kopsht kun ata dhe rjedhin lumejt dhe në atë kopsht ka prej të gjithë lojeve të fritë. Thot pastaj u asabe u l'kiber. E kur të plakët kë njëri. Vala u dhurrije të nduafa. Ka pasar sa të dop dhe i plak. Fe asabe i esarun fi i narun fe hterakat. Pastaj ku të plakët kë dhe bon t'i pa aftë për të punu. Pasar dhe së të dopët që s'kan mundësi të kujdesen për babën e tyre. Cili nga ju ka dëshirë të ketë këtë kopsh, që i begatëshëm kur ka qenë i ri, kur ka pas nevoj për këtë kopsh, ka ardhët një stuhi e zjarë, dhe ka ja ka gjej kopsh, dhe ka ardhë pas ardhës të dopë që s'kanë mundësi me indimu babës e tyre. Thotë Allahu Azza wa Jall kedhalik, ju bejinu Allahu lekum u lajet, kështu Allahu i shfaqë, faktet e ti leallekum të të fekkerun që të meditoni në ta. Kusha është ki kopsht? Qka është ki kopsht? Thot Hasan al-Basriu, kopshti është dunjoj. Kopshti është dunjoj. Pleqësia është ahiret. Që as pasarësit s'kan mundësi të bojnë dobi ty, e as ti s'ke mundësia dit që të bash dobi vetës tonë, e pastaj zjarri që e nemit i gjek të gjithë. Ata të cilët kanë kalu, jetë për Allah të t'i gjveshur i dopt i vartë. A ka dëshirë njoni prej nesh, që të jetë i pasur në rini, e të varfrohat në pleçni, nëse se t'i lakmojmë ketë për vetë, ta atere banu të pasur në akiret, qofshi edhe nëse jeni të vartë në dunjo. Për atër një njëri dhe tha, Hasan al-Basriu pëse përse u rrinë vdekë, ta për çka këse, pasurin dunjan e keni vonu, keni lonë pas shpime, si kur ta kështë që për para, do të lakmoshi të shkoshi të kajo. Thot Hasan al-Basriu, pakica janë që e kuptojnë këtë shembull, cilin nga ju, ka dëshirë të ketë një kopsh, të me bollëk, me të gjithë fritët dhe mirësitë, mirë po në pleçni, kur ka nevoj ma shumë për ta, e ka plënë s'kam. Dhe s'ka kush që janë gjithë dorë, cili lakmon për vetën askush, ta kështua dunjoja dhe akiret. Mos u banë prej atinve që lakmon të keqë vetëm dunjoja, e pas taj të harosh akiretin, të dilsh për Allah të zëvogjeli varë.